Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lajmi keq, aktoria e njohur e serialeve turke dënohet me 2 vjet burg. Aktoria e njohur turke Farah Zeynep Abdullah është dënuar me 2 vjet dhe 4 muaj burg. Sipas mediave turke, Farah Zeynep Abdullah u dënuar për disa postime në rrjetet sociale lidhur me një rast për ngacmim seksual të një femre që ka ndodhur në Turqi. Aktoria u dënua me arsyetimin se ka fyer me mesazh audio me shkrim apo video. Farah Zeynep është e njohur në vendin ton pasi disa seriale televizive ku ajo bën pjesë janë transmetuar në televizionet shqiptare.